trendi, okay, mund të jetë më i madh tek vajzat, por nuk e di tek meshkujt. Ka interes për ndërhyrje plastike? Si mendon? Është e shtuar pjesëmarrja e meshkujve, e burrave kundrejt kirurgjisë plastike. Kohët e fundit nuk kam një shifër eksakte, po nëse do t'i referohem 2018-2019 që e kam, se e kam lexuar diku, ishte diku ke 8-9%. Mm-hmm. Besoj se sot duhet t'jemi diku ke 15-20% që më shumë, që është një numër i konsiderueshëm. Në bazën e Shqipëri akoma nuk ka filluar si trend, sepse po mjaftohemi me trendin e vajzave, por... Më te për ku bëjnë ndërhyrje me shkujt, Elda? Ato mos e thuaj ti, Dori. Qërë kërkojnë me shkujt? Me shkujt? Me shkujt? Sepse jo, ta them realisht, unë, neve kur bëjmë këta anoncimi që kërkojnë personazhe, pjesa më e madhe janë meshkuj. Po, patjetër. Çfarë kërkojnë pra? Çfarë duan? Çfarë ndërhyrje? Djemtën, të gjithë. Hunda kryesisht. Djem kryesisht është hunda, edhe ke djem. Por edhe barku abdominoplastika. Për eliminimin e dhjamit, po, pastaj ka edhe një teknikë re që po hyn pak a shumë si puna e vitheve, ndërhyrje e vitheve ke vajzat. Për rritjen e themi dukshmërisë së muskujve, se masa muskulare rritet në mënyrë tjetër, kështu që Në këto trende po ecin, pastaj e fundit janë dhe flokët, se edhe flokët është pjesë e kirurgjisë plastike.